Do themi që gjithë ekipi ishte i shkëlqyeshëm sot. E bombarduan si thua ekipin e Maqedonisë si me lojë ashtu edhe me gola. Do të kishim shënuar më shumë. Po do të isha më i kënaqur që sot të shënoshe një gol për publikun dhe golin e parë me kombëtarin në stadiumin Qymar Mustafa. Pavarësisht se ndeshja është miqësore në kuadrin e përgatitjes së ekipit tonë kombëtar për ndeshjen me Slovenin, ku siç dihet kemi planifikuar pra këtë ndeshje që e fituam sot atë të bukur, ashtu që do të thoya që për publikun, për skuadrën ka rëndësi të veçantë fitoria, sikur që skuadra sot zhvilloi një lojë shumë të mirë dhe e rëndësishme ishte edhe rezultati pozitiv që arritëm sot. Doli pari me kombëtarin, jam shumë i gëzuar që shënova golin. Do ta tregosha veten se kush isha. Loja ishte me vërtet e mirë. Rezultati dhe aktivizimi disa lojtarëve të cilët ne krijuam një ide edhe për këto në të ardhmen. Kjo ishte domethënia e kësaj ndeshje e cila i përligji me atë që paraqiti skuadra në fushë. Foto Strakosha, portieri i skuadrës kombëtare, është vlerësuar futbollisti shqiptar më mirë i vitit. Në një ceremoni modeste e zhvilluar para takimit, ati është dhënë trofeu Lore Borici, të cilin numri 1 i kuadratit kombëtar e fiton pas një referendumi të organizuar nga specialist, trajner e gazetar sportiv.